Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion në një mbrëmje që do të jetë ose që pretendohet të jetë një mbrëmje magjike. Jemi me 24 dhjetor të vitit 2008, jemi në mbrëmjen e Krishtlindjeve, shumë nga ju janë ulur përpara tavolinave për një festë që tashmë është tradicionale në Shqipëri, por që padyshim për një periudhë kohë nuk ka qenë, për një periudhë kohë ka qenë madje një festë e ndaluar. Gjithsesi, përparasa për padashur që të hyj kësaj analize, do doja të përqendrohesha në një bisedë, e cila më shumë se një debat tradicional nga ato që janë mësuar që të vinë në këtë studio ose që të jenë në studio, pavarësisht se ka dhe protagonistë të debateve, do të jetë një bisedë mbi atmosferën e Krishtlindjeve, mbi magjinë e Krishtlindjeve, por mbi të gjitha jo thjesht për Krishtlindjet, për mënyrën se si ato festohen familje të ndryshme dhe përfaqësues të cilave janë këtu, por edhe për raportet që festa e Krishtlindjeve ka me ekonominë. Në një farë mënyrë sa të shtrenjta në Krishtlindjet, ai ka shtrenjtuar kriza e këtij viti ose ka arritur kostot e Krishtlindjeve. Ç'do dhurata bëjmë për Krishtlindjet? Ç'raport raporte kemi me njerëzit e afërt? Për diskutuar mbi këtë temë kam sot numrin maksimal të ftuarve që studio e emisionit Opinion mban spaku deri tani. 8 veta, si do të kemi pas pak, pra gjatë zhvillimit të emisionit, një lidhje drejt për drejt me një prej qendrave tregtare, qendrën tregtare Univers në Tiranë, ku është gazetarja e emisionit Opinion Anjeza Maja, e cila do lidhet drejt për drejt, nuk e di nëse regjia mund të ma bëj këtë lidhje, ja dhe Anjeza me veshjen e Krishtlindjeve. Mirëmbrëma Anjeza. Mirëmbrëma Blendi, përshëndetje. Flas direkt nga qendra tregtare Univers, pikërisht këtu në autostradë. Siç shikoni, atmosfera duket që është ndezur këtu, besoj që edhe në studio është e tillë. Do t'ju pyes pak më vonë, në studio nuk është ndezur akoma, po kapuçit shkoka shumë. Duke shumë simpatike me të. Faleminderit. Do të lidhemi pas pak, pra regjia do të lidhi pas pak me Anjezën, do ta kërkoj gjatë zhvillimit të emisionit, do filloj tashmë ose më mirë, përpara se të fillojmë me prezantimin e të ftuarve, le të ndjekim një material të shkurtër filmik përgatitur nga stafi i emisionit Opinion për Krishtlindjet dhe kthehemi me prezantimin e të ftuarve. Le të ndjekim këtë material. Është kohë Krishtlindjesh, është kohë magjike. Në të gjithë botën, derë më derë po troket plaku i Krishtlindjeve me kostumin e tij tradicional, ndërsa banesat janë dekoruar me bredhat e mrekullueshëm dhe të borën artificiale. Fëmijët i ngrysin ditë duke i treguar plakut imagjinar dëshirat e tyre, ndërsa në fund të pemës, çdo ditë një dhuratë e re duket se ka zënë vend në befasi. Një festë e lashtë, 2008 vjeçare, pajsa lindja e Krishtit që tashmë nuk është më thjesht një festë e krishterë. Është një festë e të gjithëve, dhe Shqipëria më shumë se kushdo e di këtë. Por në Shqipëri festa është rikthyer sërish jo shumë vjet më parë. Mes konfuzionit, jo pak vete konsiderojnë bredhin dekorativ si pema e vitit të ri. E gjitha kjo sepse në Shqipëri për shumë vite kjo festë ka qenë ndaluar të festohej. Për të mos bërë shumë histori, pasi për këtë të fundit do të mund të flisnim gjatë, pas shumë peripecish që nga vitin 1944 deri në vitin 1967, besimet fetare dhe institucionet e tij e ndërpren në dhunë veprimtarinë e tyre për të filluar sërish pas lëvizjeve demokratike të vitit 1990. Lëvizja kundër institucioneve fetare e nxitur nga shteti diktatorial komunist u mbulua gjoja me një lëvizje të rinisë ateiste. Shumë kisha u kthye në salla publike, disa u kthye në salla baktish e disa u rënuan krejt. Por tani kjo është një kohë e largët e harruar. Ajo që të gjithë ndjejnë sot janë vitrinat e dyqaneve plot ngjyrësh, fiesh, refleks floriri dhe argjendi. Janë rrugët kryesore të qyteteve. E gjithë kjo atmosferë në Shqipëri fillon të ndihet më vonë se jashtë saj. Vetëm pas javës së parë të dhjetorit, ne fillojmë të reflektojmë ngjyrat vezulluese, proces i cili, siç na i tregojnë dhe këto pamje në metropolet e mëdha të Europës apo më gjerë, nis qysh në javën e fundit të nëntorit. Format dhe gjetjet e shumta të dekorimit Krishtlindjeve fal aftësisë që kanë për të rrequr vëmendjen, janë një grep shumë i mirë për bizneset, të cilat në punën e tyre për të arritur shitjet më të mëdha do të përdorin çdo formë. Fakt është se njerëzit për Krishtlindjet dhe në përgjithësi gjatë festave të fundvitit janë të prirur të shpenzojnë më shumë. Në Amerikë këtë vit, me gjithë krizën, njerëzit kanë shpenzuar deri tani 17% më shumë se vitin e kaluar. Po kështu në Itali, por mbase ajo që na mungon vërtet në traditën e dhuratave të kësaj feste, është ajo çka vërtet na bën të lumtur, dhe jo ajo që na është e domosdoshme. Mjafton të dhuroni diçka, qoftë edhe simbolike, për të bërë të lumtur dikën në këtë stin që më shumë se gjithçka ngjall paqe dhe mirë kuptim, si në urimin e famshëm.
Paqe dhe mirëkuptim besoj që po ngjallet të gjithë ju që jeni duke na ndjekur në këtë orë të vonë të datës 24 dhjetor, sikurse thash mbrëmjes së Krishtlindjeve, këtë moment do filloj me prezantimin e 8 të ftuarve. I thash pak më parë që është numri maksimal i të ftuarve në një studio, padyshim për një emision i cili më shumë se një debat është një reflektim ndaj një viti, është reflektim ndaj raporteve që gjithkush ka me miqt, me familjen, me të afërmit, është një reflektim në fundit për vetë jetën tonë të përditshme. Po nis me prezantimin e të ftuarve, duke nisur që nga zoti Don Marian Lumçi, famultar, është prift në Katedralin e Shëmpalit në Tiranë, si dhe kryeredaktor i gazetës Kisha dhe Jeta. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Po vazhdoj me zonjën Raimonda Bulku, një nga ikonat e kinematografisë shqiptare, aktore shumë e njohur. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur dhe Bulku. Mimi Kodheli, t'ju prezantoj me statusin politik, si zëdhënëse, apo të them thjesht ekonomiste? Thjesht ekonomiste. Dhe nën. Edhe nën. Dhe nën. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zoti Genc Ruli, ministri i ekonomisë. Shumë prej jush jeni duke ndjekur, mund të kërkoni llogari sot për kartolinën e Krishtlindjeve edhe atë të vitit 3, për shpërblimin apo jo. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Ruli. Ju e keni më të vështirë për të dhënë llogari sot, kam përshtypjen. Apo do flisni më vonë kur ju bëj pyetje? Ku vi radhë. Zoti Max Velo, një i njohur i vjetër i këtij emisioni, piktor, arkitekt. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Velo. Kam përshtypjen që ju i takoni asaj kategorie që i ka festuar Krishtlindjet edhe përpara vitit 1990, apo jo? Po. Fshetas gjithmonë. Jo, që nga, do të që i vogël, kam një eksperiencë të gjatë me Krishtlindje. Deri në 67. Sidorela Kola, Miss Shqipëria 1993, avokate, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Një gazetare e njohur televizive, një prej kolegeve tona, Fjodora Fjora, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, Fjodora. Gjergj Bojaxhi, njeriu që sot do ta shani nëse s'keni drita, le që nuk mund ta shihni po të mos keni drita, ose që do t'i kërkoni që të paktën këto 4-5 ditë ketë drita, drejtori i Keshit, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Si jemi me dritat sot? Top fare. Top fare, sigurt. Shpresoj Shumë e sigurt. Ata që s'kan drita nuk ju shohin, kështu që nuk ju gjykojnë dot. Pra ky paneli i sotëm do doja të pak më vonë të bëjmë një lidhje për të parë pak a shumë se si ka qenë atmosfera ose si është atmosfera në qendrën tregtare Universi dhe si po funksionojnë. Në pjesë do kemi dy lidhje, në pjesën e parë do flasim përgjithsisht se si shpeshtohet numri i blerësve gjatë Krishtlindjeve, cilat janë dhuratat që preferojnë dyqanet që frekuentohen më shumë, dhe më pas do të diskutojmë nëse dyqanet ose në përgjithësi biznesi në Shqipëri ka përgatitur oferta për Krishtlindje, ka ulje të çmimeve apo e kundërta, siç ndodh zakonisht me ne rriten për festa çmimen. Po përqendrohem tani përpara tek Don Marian Lumçi për të folur pak. Kur i mbani mend Krishtlindjet e para, Dom? Kujtime shumë i hershëm. Besoj që është në fëmijërinë. Festoheshin Krishtlindjet? Festoheshin, unë nuk mund të them se festoheshin në mënyrë të hapur, sepse na gjithë mbi të kësaj të hapur ti këtë koka po. Të kësaj kohe. Por unë jam normalisht i datëlinjës 72, në 1972, dhe kam idenë që prej moshës kur fëmia mund të fillojë me majt vesh, detyrimisht që e kujtoj momentin e Krishtlindjeve, për arsye se janë disa elemente që normalisht e shoqërojnë Krishtlindjen dhe të bëjnë që mos ta harrosh domethënë atë moment, dhe në çastet e lirisë kuptohet të kujtohen ato episode. Që janë? Për shembull, një prej fenomeneve është, nuk e di, normalisht në popull nata e Krishtlindjeve quhet nata e buzmit. Nata e një trungut, i cili vendoset në votër dhe mezet dhe do të rrini mezën për gjithë natën. Kujtesa kësaj druje që do të digjej pse s'bën gjithë natën dhe një prej njerëzve të shtëpisë do të rritet çut për ta pa këtë dru që digjej. Ky dru në shtëpinë tuaj? Patjetër. Po. Dhe mënyra se si digjej, këtu më na ka dhe pak supersticioze më. Si janë përgjigjur prindit pyetjes suaj të parë që janë Krishtlindjet? E mbani mend? Unë e mbaj mend dhe përgjigjja ka qenë domethënë një natyre ndoshta shumë të ftoftë, ndoshta edhe për vetë faktin se unë domethënë në familjen time kam qoftë nga ana nanës dhe nga ana e babës, pra hallën edhe dajen, të cilët kanë tentuar të bëhen prift dhe murgesh në kohën e tyre, detyrimisht që përgjigje e tillë, domethënë pyetje e tillë është bërë dhe përgjigjja është dhënë patjetër. E mbani mend si ka qenë? Eksakt jo, por di që ma kanë shpjeguar. Zoti Ruli, pavarësisht se vini nga një familje muslimane, kur i mbani mend? Ose si e keni pasur impaktin e parë, kontaktin e parë me festën e Krishtlindjeve? Kontakti me festimin e vërtet. Festimi ilegal i Krishtlindjeve, mos jetë Krishtlindjes. I humbet gjithë vlera dhe magjia që ka kjo festë e veçantë. Është mbas 90-s. Sigurisht mbas 90-s. Dhe për njëri ishte një fest jo vetëm e të krishterëve,
për një festë e gjithë shqiptarëve. Ndoshta edhe nga dëshira që kemi ne për festa shumë shqiptarët. Duket nga ditë të pushimit që kemi. Dekori i saj, fakti që është në dimër, ose është në fillim të dimërit vërtet. Si thua, është mbyllja e një viti, e lodhjes një viti me një festë të bukur, shlothse. Përkon simboli fetar me lindjen e Krishtit, po në fakt simbolika e vërtet shkon shumë më larg se sa thjesht ditëlindja e Krishtit. Po me të vërtetë është diçka që në ritualin e mirëfillt ka filluar tash na futet nga ta afërmit, nga fëmijët që e kërkojnë. E kërkojnë dhe ta shijojnë si mbasi dekori që është organizuar në festive. Një standardizim i festimit. Me dhurata, cilat e filluar të shijojnë dhe ne vetë. Ky ka qenë kujtimi parë. Ju thoni më njëherë mbas 90-s. Mbas 90-s. Më parë dia kaq komshit mit që ishin kryesisht katolik ose dhe ortodoks, në qeftas kishin një lloj feste në këtë periudhë të dimrit, ose çfarë ishte tamam nuk e dia. Zoti Velo, më thatë që i keni po. Unë mbaj mend Krishtlindjet shumë herë, domethënë në Korçë, në vitin 40-41 ishin një shkollë murgeshash, edhe prindrit, mama na kishte futur aty. Ato ndërton grazhin e Krishtlindjes dhe ajo ishte në përmasa të mëdha, me statuja të mëdha, domethënë ishte si dekor. Edhe shkonin të gjithë. Që do të ketë një gjë shumë argëtuese për fëmijët. Për fëmijët. Edhe e dyta që mbaj mend, domethënë që më bëm, nuk e harroj kur, kanë qenë Krishtlindjet në Spaç. Domethënë dekori me të borë i telave me gjëmba, dritat e kampit, edhe një farë prezence indirekte e Krishtlindjes. Cili vit ka qenë ky? Po kjo ka qenë 79, 80, 81, 82, 83. Ka një lloj fakti shumë tradit për fëmijëve që ju thuhet, shkruaj porosin tënde t'ja nisim atij që quhet babai i Krishtlindjeve, babagjyshi i Krishtlindjeve që t'ju plotësoj. Menduat në një dëshirë atë moment? Po, unë domethënë kam pas një si ishit fëmijë, po nganjëherë njeriu. Po, një gjë kështu indirekte të çuditshme, domethënë. Unë e mora afërsisht vesh arrestimin tim një vit përpara. Dhe atë vit sigurisht kam vojtur shumë, por e vetmja gjë që i lutesha vetes ishte të isha i qetë gjatë arrestimit. Edhe çuditërisht isha shumë i qetë kur më vënë prangat, shumë i qetë në Turqi, edhe gjatë gjithë burgut, dhe këtë e lidhnja në mënyrë inkoshente me Krishtlindjet. A mendoni do ato momente që mund vinin Krishtlindjet tjera të hapura, të qeta? Jo, sigurisht jo. Se kështë menduar? Me sa duket dhe shpresa, atëherë ka qenë shumë e vogël. Shumë e vogël. Zonja Bulku? Pas 90-s edhe unë, mbasi vi jo vetëm nga një familje muslimane, sepse martesa ime ishte me një familje ortodokse, por që nuk festoheshin, absolutisht, nuk bëj fjalë. Mbas 90-s edhe të bukura kanë qenë kur kemi dalë jashtë në Greqi, kryesisht që është një vend tipik, edhe që aty prekëm për herë të parë, fuqishëm, bukur. Cili ishte, nëse unë ju pyes për impaktin e parë me Krishtlindjen, cili ishte gjëja që ju befasoi më shumë nga një festë e tillë? Se sa investohet, se sa bukur investohet, dhe se sa bukur të fton edhe pjesën tonë që nuk e kemi të traditës. Dhe të josh për të gëzuar dhe për të haruar që nuk i përket, por që do ta gëzosh dhe ti dhe do ta rrokësh dhe ti atë festë. Dhe arrin të hysh komplet brenda atmosferës? Absolutisht, shumë. Derisa na është bërë pakës traditë dhe në familje tani që pema rregullohet shumë përpara, siç e kishim në zakon që e festonin vetëm natën e vitit 3. Presim Krishtlindjet, vëmë dhurata, themi dhe edhe dëshirat. Zonja Kodeli? Jo duhet ta keni shumë herë. Më daton pak më herë. Më herët, po. Më daton pak më herë. Ajo që unë kujtoj, tashti që ndërkohë që bashkëfolësit flisnin, është fakti që më kujtohet babai im që merrte rrugën për të udhëtuar drejt Shkodrës. Jo eksaktësisht atë ditë. Ju vini nga një familje katolike? Unë vi nga një familje katolike, po. Jo eksaktësisht atë ditë, por 2-3 ditë përpara asaj feste. Sepse atë ditë binte sy për keq. Sepse atë ditë mund të dyshohej që... Dhe çuditërisht në familje, ne vajzave na vinin peshqeshet jo një ditë përpara vitit 3, por pak më përpara, që datonte
me një ditë që duhet të ishte me të vërtet data e prurjes. E ke pyetur ndonjëherë babain pse i merri dhuratat përpara shokëve dhe shoqeve të tjera? Unë e dija, kështu që, domethënë, isha rritur pak a shumë me një frym të tillë. Megjithatë, më shumë është ngulitur kur unë hyra në një familje shumë e tradita, shumë të forta fetare katolike, që ishte familje e bashortit tim. Domethënë, mua më kujtohet që pavarësisht nëse ishte koha e atëhershme ose e këtëhershme, e gjeja gjithmonë vjerrën time duke u lutur, duke bërë kryq normalisht në ditën e saj të zakonshme. Përpasoj, festa e Krishtlindjeve ishte një gjë ndoshta fare normale për familjen e tyre, pavarësisht se në vitet e mëparshme brenda një normalitetit të madh, padyshim. Domethënë shpesh herë në fshehtësi. Festimin tim të parë e kujtoj në vitin 1988, kur mendohej sikur po 88, kur filloi të hapej pak. Kur pak filloi të hapej dhe ajo biles është çuditur që unë i kam shkuar me një dhuratë nga mamaja ime, sepse duke qenë që mamaja ime rrithte nga një background tjetër, nuk i shkoi në mendje se mund të merrte një dhuratë për Krishtlindje pikërisht në atë ditë. Zonja Kola? Unë familje kam një familje gjysmë katolike, gjysmë muslimane. Si që janë shumë familje në Shqipëri? Si që janë shumica e familjeve në Shqipëri. Nga babi kam katolik. I mbaj mend që kur kam qenë e vogël, pavarësisht se gjyshi im ka qenë shumë komunist, sekretar partie në atë kohë, po i festonte në mënyrë kështu ilegale. Edhe mbaj mend jo Krishtlindjet, po mbaj mend një festë që kanë katolikët me 5 dhjetor, është Shënkolli. Atë e festonin, edhe Pashkët që kanë këta. Kurse për më në masivitet, në bazë viteve 90. Cile ka qenë gjëja që të ka impresionuar më shumë nga festa? Gjëja që më ka impresionuar më shumë nga festa. Nuk është se unë kam pas në një prirje shumë të thellë për të marrë mas festave fetare, por që... A mund të quhet thjesht festë fetare? Kam përshtypjen që ka dalë nga kuadri... Jo, në Shqipëri po. Po, në Shqipëri po, ka dalë nga kuadri një feste fetare. Do me thonë, e festojnë në mënyrë masive, si që festojnë të dikur para 90-s viti i ri. Përkon, ndoshta i bashkojnë pak, nuk është se kanë... Ndofta... Se duhet zhveshur fare nga të qenit një festë fetare. Sepse të qenit një festë fetare jep një mesazh pozitiv, do me thënë, kjo është më e rëndësishmja në festë. Nuk janë as dhuratat, as shpenzimet shumë të mëdha që bëhen atë ditë. Kjo është primarja. Kam përshtypjen që në pjesën më të madhe të botës komercializuar pak. Nuk duhet të jetë në fakt. Ajo çka është reale në atë festë është mesazhi që vjen nga ajo ditë ose nga ajo festë. Që është shumë e rëndësishme. Do pyes se sa si është në realitet, padyshim se cila është më e rëndësishme. Zoti Bojaxhi? Unë nuk e kam festuar para vitit 90, unë vi si shumica nga një familje e përzier, por nuk mbaj mend të them drejtën festimin e Krishtlindjet përpara. Për herë të parë kam hasur në Shtetet e Bashkuara sapo kishim shkuar si emigrant atje dhe të them drejtën shoku kulturor të shkoj nga Shqipëria mas viteve 90 në thënjë në Shtetet e Bashkuara ishte aq i madh sa nuk mbaj mend në një gjë të veçantë, domethënë që më ketë goditur për Krishtlindjet sepse ishte e gjitha një shok. Krishtlindjet ishin një shok i vogël brenda shokut të madh apo? Pikërisht. Por unë do të shkoja pak më shumë atë që po thoshte Mimi, që duket qartazi që Krishtlindjet vazhdojnë të janë komercializuar, me se unë jam hyrë tek ai grup që duhet të jenë, nuk është patjetër fetare, po kanë filluar të komercializohen, të paktën nga informacionet që u ndoqja sot, që në fund të shekullit 19, fillim të shekullit 20. Domethënë kanë arritur si? Jo vetëm Krishtlindjen, në përgjithësi, se do të pyes pastaj për atë standardizimi i festës. Unë jam me atë grup që mendon që duhet jetë diçka pak më personale, pak më familjare, nuk ka rëndësi sa fetar apo jo jep, prapë është një moment që të mendosh për vitin që ke kaluar. Por unë do të thoja që nuk është problemi që është komercializuar, është që është demokratizuar, do me thënë, ata segmentet shoqërisë që duan ta marrin thjesht si festë komerciale dhe të harxojnë sa më shumë lek e marrin. Ata që e kanë më fetare dhe më shpirtërore e marrin. Domethënë thjesht është zgjeruar gama e përdorimit, sesa thjesht është komercializuar. Gjithsesi është shumë e vështirë sa mund të qëndrojë njeriu tundimit, të asaj që mund të quhet komercializim. Fjodora? Padyshim edhe Krishtlindjet e mia të para kanë si të gjithë në fillim të viteve 90, në fakt në atë kohë ne kemi emigruar me familjen time drejt Greqisë, kam qenë adoleshente në atë kohë, fëmijë, mund të them, dhe përballesha për herë të parë me një festë
fanatike që grekët në përgjithësi i bëjnë festimit të Krishtlindjeve. Do të thënë festë fanatike? Do të thotë që ata kanë festën më të madhe Krishtlindjet. Padyshim përveç Pashkëve dhe Krishtlindjet për ta janë një fest me plot kuptimin e fjalës. Dhe në fakt, nuk e kam përjetuar si një fest komerciale në ato kohë kur fillova të kuptoja se çfarë ishin Krishtlindjet, por si një fest e cila, edhe pse isha totalisht muslimane, më shtynte drejt kishës absolutisht, ashtu si të gjithë njerëzit e tjerë pa përjashtim. Po, sepse ishe njerëzit që lëviznin drejt kishës, apo pa përjashtim të gjithë shkonin në kishë dhe ndiqnin atë ceremoni festive të lindjes Krishtit që është... A dije gjë në momentin e parë që hyrën kishë përse kishë hyrë? Jo, nuk dija gjë, por mësova se si mund të bëja kryqin dhe të respektoja rritet fetare të vendit ku unë po shkelja aty, do me thënë dhe po shikoja Krishtlindjet e mia të para. Ato kanë qenë Krishtlindjet e para që unë mbaj mend nga eksperienca ime. Dhe besoj që kanë qenë shumë të bukura dhe më kanë mbetur në kokë dhe në mendje pikërisht me këtë, le të themi, impenjim të njerëzve që shkonin në kishë dhe pastaj e nesërmja një ditë e qetë dhe të gjithë në familjet e tyre. Pra Krishtlindjet atje festojnë me familjen, është një fest shumë familjare. Pastaj më ka zënë edhe në Shqipëri, kur jam përpjekur të bëj udhëtime, të udhtoj për Krishtlindje dhe jam habitur, është një fest që kudo në çdo vend të botës ku ka ortodoks, katolik, ti e kuptojnë që është fest tepër familjare. Pra ti mund të jesh i vetmi huaj në hollin e një fest familjare. Të gjitha festat që ti marrësh kanë një standardizim tyrin, një lloj modeli të krijuar, pavarësisht se nga vinë. Doja t'ju pyesja, ka mbetur thjesht një fest fetare, po e quaj katolike, apo është diçka më e gjerë tani në Shqipëri? Ju jeni prit në katedralën e Shëmpalit, kam përshtypjen edhe shumë musliman vinë në mbrëmjen e Krishtlindjeve. Po, kjo është vërtet. Atje çështja e madhe e popullit shqiptar është se fatkeqësia e madhe, do të thonë që ne na ka godit dhe vazhdon të na godasë se ne nuk kemi një identitet. Çdo të thonë nuk kemi identitet. Do të thotë se ne në të vërtet shkojmë për të festuar, i festojmë Krishtlindjet, festojmë festat e ndryshme, nga më të ndryshme dhe nuk dimë se çfarë të bëjmë. Mjafton që dalim në rrugë. E tha Fjodora. Bravo. Mjafton që... Dhe ne kena një rrezik shumë të madh, unë vere që ne nuk dim me festu. Si nuk dim me festu? Ne nuk dim me gëzu. Kjo është absolutisht e vërtet, duke u nisë thjesht nga një fakt. Unë kam një eksperiencë shumë banale, shumë të vogël, shumë të... Në një fshat ku vazhdoj të them edhe meshë në bizë të Durrësit, dhe aty shpeshherë vinë grupe turistësh. Dhe turistësh janë aktivista katolik të cilët vinë nga famulli të ndryshme, për shembull, nuk e di, famulli gjermane, të cilët nuk njihen në Gjermani njëri me tjetrin, bashkohen vetëm para avionit njëri me tjetrin dhe mas 2 orësh që janë në bizë, marr rastin tem, ato fillojnë dhe kënojnë dhe gëzojnë, mjafton që flasin gjermanisht. Dhe ato gëzojnë njëri me tjetrin. Vinë shqiptarët nga famulli të ndryshme të Tiranës. Në qoftë se gjermanët mas 2 orësh, ose italianët, ose francezët gëzojnë njëri me tjetrin, shqiptarët mas 4 ditë shnohësh ta mblidhen me një kitar dhe fillojnë me gëzu. Rasti i festës së Krishtlindjeve, dëgjohet shpesh, shkojmë në kishat natë, edhe ne i festojmë Krishtlindjet. Krishtlindja në qoftë se zhveshet prej sensit fetar, nuk ka kuptim ta festosh. Ai vetëm thjesht banalizohet. Për këtë arsye, nuk e kuptoj se çfarë festet mund bëjnë dikush kur nuk e din se ç'do të thotë ajo festë. Po nëse do ta zhvishin nga ai që mund të quhet ose do ta linin vetëm brenda petkut fetar, kam përshtypjen që do festojë nga një numër i caktuar i popullatës, ndërkohë është një festë thuajse masive, apo jo? Kjo vjen nga që s'dim të festojmë, apo nga që njerëzit kanë kënaqësi për të festuar? Atëherë, problemi jem real në këtë, domethënë është nëse unë kam ditëlindjen time do ta festojnë dashamirësit e mi. Nëse Krishtlindja është festë e lindjes së Jezu Krishtit, normalisht njerëzit do të festojnë atë festë së pari dhe do të marrin mesazhin që vjen prej asaj feste. Dhe jo thjesht është festë, thjesht për të dalë në rrugë. Ndërkohë që me drejt Fjodora tha që ai ishte një festë e familjes. Në atë festë familja është e bashkuar. Në gjithë ato po. Po, mbaruat? Zoti Ruli, është ka dalë po. Ka dalë dhe ka dalë shumë nga konteksti. Padyshim është festa që festohet në mënyrë më kolektive në pjesën më të madhe të planetit. Edhe Shën Valentinin. Iq botën, Shën Valentini, po të shohësh edhe ka simbolin e rinisë. Dhe prapë me grupe festohet. Do thoja që dofta dhe vetë natyra e kësaj feste. Momenti dhe kur festohet, i ka dhënë shans që të kapet dhe të komercializohet shumë. Po të shohim, ju përmendëm me drejtë, nga shekulli 19 në Amerikë faktikisht. Në fund shekulli 19. Në Amerikë faktikisht, figura e Santa Clausit, për shembull, nuk ka qenë tipike, tu s'ka asnjëri që të ketë memorie në shekullit 18, as ka qenë babagjyshi.
Babagjyshi është një produkt, jo katolik, është një produkt prostat, i botës nordike. Dhe ai element i festimit me të njohur me të panjohur është karakteristike shoqërive parokiale, protestante, ku njerëzit duan një identitet kolektiv atë natë, pavarësisht nga kush janë, kush është fisi, kush është kushëriu, kush është vllai. Dreri që tërheq karrocën e tjerë, po të shohësh janë gjitha simbole që s'kan bërë me Jeruzalemin, ku ka lind Krishti. Po ty në këtë. Pra, festa e ka ndryshuar simbolikën. Sot është festë e mirë sepse është në fund vitit dhe ky element kapet nga gjithë bota tregtare për të çuar konsumin. Vitin e ri e festojmë pak a shumë, është një festë bakane dhe festojmë ne që si jemi shumë me identitete fetare të përcaktuara. Ndërsa gjithë bota e krishterë, vitin e ri e ka një rundiment të Krishtlindjes, por Krishtlindja është ajo që festohet. Është ditën e solsticit. Është ditën e solsticit që është nata më e gjatë është pragu i dimrit. Pra janë gjithë arsyet që e bëjnë qytet festa, që mund dhe të ekonomizohet dhe të komercializohet. Nuk ka ndodhur rastësisht komercializimi i saj. Po. Këtë desha t'ju thosha, madje e imazhi i Santa Claus desha gjithë forca edhe në Australi, që është verë, zakonisht shfaqen sërish me kapuçin në kokë, pa ka krijuar një imazh tjetër nga i Jeruzalemit. Po. Më fal, Don, lutem. Santa Clausi, vetë fjala Santa përpara, gjithsesi ka lidhje me një shenjtë. Jo, padyshim. Historianët kanë verifikuar se ka një prejardhje nga Shën Nikola. Kështu që gjithsesi ka një prejardhje, ka një background kristjan. Duhet ju të tërhiqja vëmendjen. Krishtlindjet nuk janë festë vetëm e katolikëve, janë e të gjithë kristjanëve në botë, ku përfshihen ortodoksit, protestantët, dhe të gjithë kristjanët e të gjitha ngjyrimeve. Megjithatë, shpesh herë në botën perëndimore, Krishtlindjet i gjehet një e mesme që është shumë e pëlqyeshme për njerëzit të cilët besojnë dhe festojnë këtë festë. Është festa e fëmijëve. Sepse flasim për lindjen e Jezusit, pra është festë e fëmijëve. Dhe gjithkush në botë kërkon të gëzojë dhe të festojë. Është festë e familjes, po është festë e fëmijëve. Dhe në fakt edhe shpenzimet, edhe dhuratat kanë lindur fillimisht vetëm si dhurata që Santa Clausi ose Bambin Gjezuja, Jezusi i vogël, sillte poshtë pemës që është një simbol pagan. Në fakt, për atë që feston realisht Krishtlindje dhe që beson, simbol pagan. Pema e vitit të ri është, pema e Krishtlindjes është një simbol pagan. Simboli i Krishtlindjeve është Betlemi. Është ajo për cilin arkitekti fliste. Betlemi është ai simbol të cilin në vende thellësisht kristjane e gjen pranë pemës Krishtlindjeve në fakt. Siç mund të jetë Greqia, Italia, apo edhe në pjesën më të madhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, zoti Bojaxhi. Doja vetëm si thua të vjem më duke atë që pak a shumë po thuhet. Krishtlindjet janë një festë që ka ndryshuar në mënyrë të vazhdueshme. Domethënë, ta lëm këtë mënjan që është bashkuar dita e Shënkollit ose karakteri i Shënkollit me ditën e Krishtlindjes, edhe vetë brenda segmentit fetar të krishterë, ka ndryshime thelbësore nga fillimi, le të themi, nga dita e lindjes Krishtit deri më sot në mënyrën se si festohet. Për shembull, deri në vitet 900 ose 1000, në shumicën e rasteve nuk festohet Krishtlindja, siç festohet dita që është pagzuar Krishti, që është duket i bie në janar kryesisht. Domethënë, mos flasim pastaj që ka qenë një festë pagane e konvertuar më vonë në një festë ku edhe kristianizmi gjeti vend. Domethënë në mënyrë të vazhdueshme ka evoluar. Pastaj siç thatë në vitet 1800-1900 është komercializuar, janë bashkuar dy festa bashkë, të paktën me simbolikën e tyre. Domethënë është diçka që është vazhdimisht në evolim dhe nuk mund thuhet që kjo është Krishtlindja. Jo, e kisha pak në terren shqiptar. Sa është një, për këtë ju pyeta pak a shumë. A është një festë që perceptohet si festë të gjithëve në Shqipëri? Unë do të thoja po, por në kryesisht në Shqipëri pothuajse të gjitha festat festohen si të gjithë. Domethënë edhe festat muslimane, pozitive që ne duhet ta ruajmë fort. Përdes janë të asnjërit. Edhe festat muslimane festohen nga të krishterët. Në fakt ajo që u përmend në fillim, po të lexosh me kujdes shumë letërshkëmbime të Vatikanit, edhe në vitet 1600, 1700, 1800, një nga problemet kryesore ka qenë që muslimanët edhe kur ishin shmurë shkonin tek prifti. Katolikët kur ishin shmurë shkonin tek masive se ç'mund të festohen Bajrami nga të krishterët për shembull. Apo jo?
së Është vërtet apo jo? të krishtlindjeve duhet kuptuar një gjë, që sigurisht në botë janë të komercializuar absolutisht, sepse çdo produkt i cili rrethon gjithë këtë atmosferë festive, absolutisht të tërheq vëmendjen e konsumatorit në këtë kohë dhe njerëzit mundohen të shesin, të tregojnë sa më shumë. Ajo që nuk doja të ngatroja me Shqipërinë është që këtu ne zakonisht në vend që të shkojmë në kish, shumica shkojnë në pub. Atëherë unë këtë them, kush është komercializimi? Flasim për të lloj komercializimi që i japim ne, sepse në fakt për Krishtlindje nuk shkohet në pub, festohet me familjen. Pastaj ndoshta në ditën e nesërme të pushimit, pse jo, edhe mund të arktohemi, por ditën pikërisht në momentet ku pretendohet që lind Krishti është, kjo është një festë tërësisht më... Unë nuk njoh asnjë kristian që shkon në pub natën e Krishtlindjeve, që të jem e sinqert me ju. Flasim për njerëzit e tjerë, po një kristian që beson në Krishtlindje nuk e kam parë që të shkojnë në pub. Kështu që në këtë pjesë ne shqiptarët jemi në rregull me këtë marrëdhënie. Në fakt unë kërkoj ndjes është fjala e fundit që them. Në fakt ajo çka duhet të them është kjo, pak në kundërshtim me atë çfarë tha Domi këtu, që shiko, neve kemi pasur një handicap shumë të madh, sepse për shumë dekada nuk na është lejuar që festat të festohen. Për pasojë kemi një ngërç. Paktën për 2 dekada e gjysmë. Të paktën për 2 dekada e gjysmë. Por ka qenë kaq e fortë ajo, ai shtrëngim që kemi pasur, sa ndofta kjo ka vletur ndoshta edhe për një shekull, që janë prishur rregullat dhe është përfituar çdo tentativë që ka pasur ai që ka besuar në festat i qofshin këto kristiane ose jo. Kjo do të thotë që sot është pak e vështirë që ne të sillemi si kristian të mirë dhe të vërtet edhe në ditën e festimeve. Për shkak të këtij backgroundi, të këtij handikapi që kemi pasur. Është një gjë që do ta mësojmë me kalimin e kohës. Siç nuk dim të sillemi si të mirë dhe në shumë gjëra të tjera. Si qytetarë ose si shumë gjëra të tjera. Është çështje e shoqërisë, po. Edhe unë këtë doja të thonja, domethënë Krishtlindja ka një tregimtari të caktuar. Ç'do të thonë kjo? Do me thënë, lindi Krishti, vinë magët, del ylli, do me thënë, është një mesazh i caktuar, filozofik dhe njerëzor. Njëkohësisht ka një dekor të caktuar. Dhe kjo influencon për gjithë vitin dhe nuk mundet këtë ta transformosh vetëm në një festë tregtare. Pra, por me qenë se neve pësuam atë goditje aq të fortë, kemi nevojë që këtë ta rikuperojmë. Por këtu kam përshtypjen një festë tregtare ose disi tregtare, besën se tregtare nuk është shndruar në Shqipëri, Kjo është nga gjërat që kemi importuar. Dakord, po në vendet e tjera ekziston kjo nuk është zhdukur. Kjo ekziston dhe kjo është prezente, kurse ke ne u zhduk, edhe prandaj duhet të rikrijuar imazhi i Krishtlindjes, çfarë është Krishtlindja dhe pse festohet. Po ekziston ky apo jo? Jo, ekziston në një mas të vogël, për shembull. Në qoftë se shkon në vitrinat e dyqanëve, nuk e gjen grazhdin. Në të gjithë vitrinat në Paris e gjen grazhdin. Këtu është problemi. Domethënë, të gjithë njerëzit aty janë mësuar me imazhin e Krishtlindjes. Këtu është shumë e rrallë. Po, është një vend me kristian, me traditë gati 2000 vjeçare kristiane. Edhe ne kristianë jemi. Që edhe në Perëndim kjo është kthyer nga një festë fetare në një festë kulturore më shumë. Nuk ka edhe në Perëndim, po marr Amerikën me që e njoh më mirë. Domethënë është e vërtetë që njerëzit në Amerikë vazhdon tradita që e kalojnë me familjen atë ditë. Po kjo nuk do të thotë që shumica shkon kish. E njëjta gjë besoj është edhe në Europë. Domethënë njerëzit kanë marrë disa element bazë nga historia, por shpesh herë kanë shkëputur nga vajtja në institucionin fetar. Ajo të bëhet dhe pjesë, atë doja të pyesja. Ju keni bërë bredhin po e quajtë Krishtlindjeve në shtëpi? Po, bredhin e kemi bërë në shtëpi. Pavarësisht se në shtëpinë time janë muslimana aty ku jam unë. Kjo është ideja të çndruarit të pjesë të jetës përditshme apo jo? Cili ka qenë shtysa për bredhin? Mund të qenë çuni juaj po. Çuni, shiko, bredhi, pema e vitit 3 bëhesh edhe para 90-s, kur nuk njihesin fare Krishtlindje në Shqipëri akoma. Është traditë e Krishtlindjes. Domethënë, mirë, çrëndsi ka, po shqiptarët e dinin për vitin e ri pemën. E bënin para 90-s dhe e dinin për festën e vitit 3. E bënin në ndoshta, apo jo në përshpia, kam përshtypjen në përshpia ka. Jo, edhe në përshpia gjithmonë. Jo, gjithmonë, në shtëpinë time kemi bërë gjithmonë pemën. Edhe me dhuratë për vitin e dhuratë, gjithmonë. Po.
absolut. Gjithmonë. Po jo, da aqë. Jo, është festuar shumë bukur dhe mund ta mendosh që mbase e sollën, mbase në këto 50 vjetë që u dhunuan besimet fetare, mbase u mbash në vitnerin. U transferua pak. Mundet, dhe mbase gjithkush në pjesën kristiane të mohuar mund ta ketë festuar me 5 ditë vonesë, por që mund t'jetë lumturuar duke bërë pemën mbas 5 dite, se para 5 dite ne nuk se kemi bërë kur, bile kemi bërë me 30. Do të shumë afër vitit 3, por është bërë shumë bukur, është bërë me dhurata. Blendi, ka dhe një gjë, në familje tona, më falë Raimonda, në familje tona ka dhe disa gatime karakteristike të atyre ditëve. Krishtlindjeve? Patjetër. Njëherë natën e Krishtlindjeve nuk duhet të hahet mish, gjithë darka bëhet në bazë peshku, duhet atë ditë jetë kështu. E nesërmja dreka është festa e madhe. Por edhe disa, brënda këtyre festimeve, ka disa gatime karakteristike që do të lutem. Çfarë ke bërë gati për nesër, në drek? Nesër në drek, unë kam një fat të mirë, kam datëlindjen e një nipi, kështu që e festoj gjithmonë në familjen e bashkëshortit dhe nuk gatuaj. Por, të jeni të sigur që do gatuaj sonte për më shumë se 10 veta. Dhe çfarë do gatuash? Peshk. Peshk? Pa dyshim. E gatuan mirë. Tentoj. Atëherë letë të lidhemi një moment me qendrën tregtare Univers, ku ndodhet Anjeza Maja. Regjia më vendosni. Përshëndetje, më thënë fillim, tani doja të të pyesja pak Anjeza, kam 2-3 pyetje. E para, nuk e di nëse ke folur me organizatorët, si është numri i atyre që, si thua, i klientëve për Krishtlindje? Rritet, nuk rritet? Për çfarë bëhet fjalë? Po, nga informacioni që kam marrën, pa diskutim që në sezon e festash e veçanërisht ajo e Krishtlindjeve dhe atyre të fund vitit, pa diskutim që klientela ka një numër të madh, vazhdon e rritet në çdo sezon të këtyre festave. Kryesisht pikërisht pra këtë doja të thoja që me rastin e Krishtlindjeve, pa diskutim që ka pasur shumë klient, të cilët kanë frekuentuar të gjitha dyqanet që ndodhen në këtë qendër tregtare apo dhe dyqanet të tjera. Cilat janë dyqanet që frekuentojnë më shumë? Dyqanet që frekuentojnë më shumë janë të gjitha llojeve, se varet nga preferencat që kanë klientët për të bërë dhuratat e tyre, se kryesisht për Krishtlindje ata dhurojnë më shumë dhurata se sa blenë ushqime për shtëpitë e tyre. E megjithatë, duket se këto dhurata të jenë të shumta, duke filluar që nga veshjet me ngjyra të kuqe kryesisht, të brendshmet, bizhut, por gjithashtu edhe lodrat për fëmijë. Ato janë ato që mbizotrojnë më shumë si dhurata gjatë këtij sezoni festash të fund vitit. Anjeza, Do doja të theksoja që mbaro atëherë. Do doja të theksoja që dhe ëmbëlsira tradicionale e Krishtlindjeve panetoni sigurisht që është edhe dhurata më e çmuar. Po. Doja të pyesja, po shoh pas jush dekorin e lëvizshëm të Krishtlindjeve. Kur ka filluar dekorohet qendra tregtare? Qendra tregtare Univers ka filluar të dekorohet që menjëherë pas festave të 28-29 të nëndorit, menjëherë kanë filluar të dekorimin në ditët e para të muajit dhjetor. Ka dekorime edhe të dyqaneve të caktuara? Sigurisht, të gjitha dekorimet kanë filluar që në ato datë, që në ditët e para të dhjetorit. Madje edhe uljet e dyqaneve. Kanë uljet dyqanet? Po sigurisht që kanë, nuk doja të thoja që nuk janë uljet sezonale të dyqaneve, por këto bëhen vetëm me rastin e festave. Kryesisht dyqanet kanë preferuar që të ulin çmimet, por edhe ato dyqanet që nuk kanë ulur çmimet të japin dhurata plus për ata që blenë. Dhurata në Shqipëri e rrallë kjo. Krahasuar me klientët e festave të tjera, për Krishtlindje ka më shumë apo më pak, apo nuk e keni këtë informacion? Sigurisht që ka më shumë, pasi dhuratat janë më të shumta. Dihet tashmë që Krishtlindjet janë festa që dhurohen më shumë dhurata. Atëherë të lutem, do më kërkosh gjatë kohës që do jemi pushim, do më kërkosh një nga administratorët e qendrës, dua dikë që mund t'japi përgjigje se ulen apo nuk ulen çmimet për Krishtlindje, ka oferta për Krishtlindje nga dyqanet e caktuara. Vetëm të lutem, gjej mundësisht një menaxher të gjithë dyqaneve, pra mos merr një dyqan i caktuar sepse do na akuzojnë për reklam. Do lidhemi pas pak. Është mundur se të kuptojmë ku janë zbritjet. Për këtë, po mora jo, kërkova një administrator të gjithë dyqaneve për të parë ku janë. Ju pyes tani menjëherë mbas spoteve publicitare.
Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek festa e Krishtlindjeve, është në të vërtetë mbrëmja e Krishtlindjeve, një prej festave padyshim më magjike në të gjithë botën, një festë e cila ka filluar të festohet fort dhe në Shqipëri, pavarësisht opinionesh për herë të ndryshme nëse sa e shtrirë është si festohet, gjithsesi ajo që është e përbashkët është një nga festat padyshim më të rëndësishme në Shqipëri, pavarësisht përkatësisë fetare të atyre që e festojnë. Zoti Velo, s'po zgjas më tepër me hyrjen, thatë pak më parë me atë që lidhej me çmimet. Jo, thash mos pyet. Do pyesin po. Do me thënë, unë shoh që nuk ka ulje fare. Se në fakt Krishtlindjet dhe në gjithë botën lidhen me uljet, me ofertat, me... Jepet mundësia njerëzve që të gëzojnë, të blenë më shumë dhurata me po ato pare dhe kjo presupozon ulje. Kurse ti shef në gjithë dyqanet e Tiranës, nuk ka pothuaj fare ulje. Në mos ka në ngritje. Po, flet me aqë siguri, i keshe titër? Jo, siguri se unë jam në tokë, do më thënecet në rrugë dhe i shoh gjërët. Jo, tik për shumë ke par ulje vetë. Po, u shkojnë për dyqanë në Shqipëri. Nuk shkojnë dyqanë. Nga shtëpia në punë me makinë dhe këthejmë. Nuk kam, maksimum mund të them çmimin në restorantin në i kafe që nuk ka ulje. Nuk ofrojnë as panetonen. Po, zotëri Uli, a ke një ide të përgjithshme të çmimeve? Në fakt, kjo është e vërtet që kene rase festas masive, nuk do dhe i fenomen që gjenë kudo në ekonomit që kemi për rrethnes, ku ka skontot mbaje të çmimeve. Kjo, mos e marrin vetëm parasysh që kenes ka kulturë bamirëse dhe si thua zhu ka dhe një vetkosciencë të biznesit që atë ditë ai duke ulur çmimin bën dhe një të mirë të përgjithshme. Dhe simbolik se e festa ai është besimi, pritshmëria, vetgjallja e Krishtit është pritshmëria, shpresa për një të nesër më të mirë, harxhoni sot çik më shumë. Se ja vlen ta gëzosh. Ka të bëjë edhe me llojin e tregtisë që kemi pasur. Ne kemi pasur tregtisë shumë rudimentale. Me dyqane të vogla ku për çfarë asortimenta i kishte nga 5 copë. E kemi pas apo vazhdojmë ta kemi? Jo, kemi një pjesë madhe shënde. Fenomeni i supermerkateve, i magazinave të mëdha tregtuese është një fenomen i 4 vjetëve të fundit. Dhe vetë këto nuk ishin asgjëndjen, për këtu e shoh thjesht si ekonomist, si kontabilist, nuk ishin asgjëndjen e stokut të tillë që të mund të laheshin nga stoqet e këqija, mbetjet në mallit, në sasi të mëdha në fund vitit, duke bërë një skonto, por duke fituar sepse evadonin mallin dhe qarkullonin. Do të thënë, nëse ai ka vetë 5 arka me verë, kuptohet që skonto nuk e bën për këto 5 arka me verë, se i ka marrë me 100 ark, i ka futur vetë një marsh të tillë dhe do ta shesë jashtë. Madje shtyhet në të kundërtën, që të arisi i qikë, sepse ka kërkesë më të madhe. 5 arkat e ti nuk shtohen, janë po 5, po ama janë 10 klientë. Dhe dikush që në një kusht e tjera nuk blej një shishe vera. Ky fenomen duhet kuptuar që nuk, mos e sjellim që kur ne jemi njerëz me pak humanizëm, me pak kulturë, bamirësie e tjerë. Tashmë se i bindu dhe në Amerikë, skontot e mëdha që bëhen nuk bëhen për bamirësi. I bën me objektiv të vërtet komercial, që në fund vitit, magazinat e mëdha që i ka plot me mallra e tjerë që s'janë evaduar gjatë atij viti, i ofron me këtë rast me çmime të lira dhe ato evaduar dhe ai ka më shumë fitim duke i hequr ato mallra, se blen partinë tjetër të mallit e tjerë. Dhe apo çosh, që u kanë filluar të hyjnë ca dyqane të mëdha të organizuara, po quhet dyqan. Po përdoret shpreh. Këto supermerkatet që kanë hyrë si qetoria për shembull e tjerë, ke filluar ta kesh kulturën e skontos. Po, ke filluar ta kesh kulturën e skontos. Në shoqëritë e zhvilluara të kapitalist ose tregut të zhvilluar, ndaj të njëjtin mendim me profesorin, sepse nuk është shenjë filantropie dhe as bamirësie dhe as shfaqje të besimit të asaj dite, nuk ndodhin nëpër mollë dhe supermarkete. Filantropia bëhet në vende të caktuara, do me thënë ndihmojnë kishat, ndihmojnë institucione ose organizata që merren me bamirësi, ndihmohen ose financohen institute kërkimore që kanë lidhje me smundjet e fëmijëve ose dhe me smundjet e kërkimeve shkencore. Domethënë, është kjo mënyrë e të bërit filantropi qoftë edhe në atë ditë partikolare. Sidomos ndihmohen kishat dhe vendet, organizatat ku jepet asistencë falas për të vobektit, apo për barbonët, apo për njerëz në nevojë.
apo njerëz mos është të tretë. Ndërsa kjo është një rregull i tregut. Nga perceptimi juaj, stoku i kushton më shumë ta magazinoj se sa ta shesim në kosto. Ka ulje në dyqanet tona, ka ofertë për Krishtlindje? Shiko, ne jemi një treg akoma në fillesat e një sistemi të vërtetë. Po, akoma. Si 20 vjet. Kapitalizmi ka një 300 vjet që është shpikur dhe që zhvillohet. 20 vjet nuk janë asnjë gjë. Kështu që ne duam akoma kohë të stabilizohemi edhe me rregullat klasike të ekonomisë tregut. Kam përshtypjen se në Shqipëri, për sa i përket artikujve ushqimor, janë ata që shtrëngtohen më tepër në periudhën e Krishtlindjeve, ndërsa për sa i përket pjesës më komerciale, të dhuratave, ato le të themi dyqanet në përgjithësi bëjnë skonto, të cilat i tundojnë disi njerëzit për të mundur të blerë diçka tjetër. Ndërsa nuk duhet ngatruar pikërisht kjo pjesë, që shtrëngtohet konsumi pikërisht ato që njerëzit... Duke menduar që njerëzit do konsumojnë në këtë periudhë kohë. Argumenti se solimimi është pikërisht është më elastike kërkesa për ushqime, dhe vetë ti ushtohet kërkesa dhe i të rritë çmimi. Nësa veshjet ati se ka blerë gjatë gjithë vitit njeri dhe i bën një skonto atë vit për ta heqë nga dyqani nga rafti. Po, pa dyshim, do me thënë ka filluar në Shqipëri të ndihet kjo. Ka filluar ndihet tek dhuratat tonë ju, po jo tek asortimentet e konsumit përditshëm që janë pjesë. Nëse mund, ka një logjik shumë të qartë ekonomike. Në perëndim, nuk ka një ndryshim thelbësor në blerjet ushqimore që ti blen gjatë gjithë vitit me blerjet në periudhën e Krishtit. Përveç një gjeli deti, që në fakt në perëndim e ke gjithashtu gjatë gjithë vitit në figurifera po duash ta blesh. Nuk ka ndryshim, kështu që atje nuk mund të ketë një rritje çmimi në moment në fundit. Në Shqipëri ka? Me ushqime duket që ka një tendencë që kur vinë festa të tilla ka. Por për faktin sepse një pjesë e popullatës që nuk është në gjendje shumë të mirë ekonomike, të konsumojë gjatë gjithë vitit. Atë periudhë vitit vendos që të shkojë të blejë diçka më shumë si ushqime. Dhe në këtë moment kjo shfrytëzohet nga tregtarët. Por kjo ndodh për arsye të mënyrës së blerjes që ne kemi të ushqimeve dhe të logjikës që ka tregu. Në perëndim kjo nuk ekziston sepse shumica e njerëzve nuk bëjnë blerje të veçantë ushqimesh midis një dite normale të vitit apo një të diele normale dhe të shtunën apo dielën që është pranë Krishtlindjes apo të vitit të ri. Kështu që edhe ekziston logjikë ekonomike për ta shpjeguar qoftë për blerjet ushqimore, qoftë për blerjet jo ushqimore. Nuk po themi që është e mirë ose e rregullt, po themi. Jo, pastaj se s'doja ta hapja debat, se është debat që nuk mbaron kurrë. Se do flasësh për moral, do flasësh për biznes. Pikërisht. Do gjithmonë për Shqipërinë. Për Shqipërinë është ajo që thot Mimi, që janë vetëm 20 vjet. S'mund të hapet shpirti i gjithëve në këto 20 vjet. Janë shumë pak. Po kam përshtypjen nuk është vetëm çështje shpirti, është edhe çështje një llogarie ekonomike, po. Absolutisht është kjo. Dhe nëse këtu nuk festohet 100%, është dhe një festë që kemi shkuar shumë ne, muslimanët, për ta festuar dhe për ta marrë dhe për ta bërë të bukur, investohet për ta bërë këtë festë shumë të madhe. Ne e ndjejmë të gjë dhe e pranojmë dhe e kemi pranuar shumë bukur. Por që pastaj me problemin e tregut është tjetër gjë. Shkon vetë në treg, Zë Bulku? Do doja mos shkoja kur. Shkoj në sa ka mundësi më pak. Dhe e ndjen këtë diferencë? Për ka rritje të çmimeve? Ne jemi pak të sertë, po unë ja vë gjithmonë kësaj që akoma nuk është hapur shpirti i gjithkujt dhe i tregtarit për bamirësi. Do vi koha, do vi çik më vonë. Ose nuk janë përpunuar. Por megjithatë, shiko, janë kushte të tjera dhe s'duhet ankohemi shumë. Mjafton që ne shkojmë, kemi treg, kemi shumë gjëra për të blerë, tjera se duhen haruar. Dhe duhet të kënaqemi me gjërat që prekim, që duam t'i festojmë edhe që i kemi. Sidorela, shkon vetë në treg? Shkoj. Regjia të vendosi ndërkohë mikrofon për publikun. Shkoj. Rritur? Po që rritur çmimet. Këtu në Shqipëri, gjatë gjithë vitit rriten dhe ulen çmimet her pas here, dhe nuk është në një çudi për të parë se rriten çmimet për Krishtlindje. Po për ulje, çmimesh janë aq të papërfillshme sa që në këtë periudhë? Po, unë mendoj, jo edhe në këtë periudhë, do me dhe janë shumë papërfillshme. Po dhe jashtë çmimet ulen jo për faktin sepse janë Krishtlindjet. Të paktën në Londër nuk ulen për arsye se është festa e Krishtlindjeve, sepse fillojnë uljet që në shtator, në tetor. Do të janë ulje sezonale që nuk kanë shumë lidhje me festat. Që gjehet një fest në mënyrë jo, dhe nuk kanë lidhje fare me festat, jo. Kurse këtu janë fare papërfillshme, uljet. Po? A mund të shtoj diçka? Krishtlindjet është një mënyrë, një metodë edhe për të mësuar fëmijët, për të mësuar brezin e ri se çfarë duhet të kërkojë në jetë dhe si duhet ta kërkojë. Dhe këtë e bën nëpërmjet një kërkese modeste që i bën
natën e Krishtlindjeve, një kartoline që e nis tek Santa Clausi. Kjo, tashti që them këtë më kujtohet një ngjarje para 2-3 javësh, në qoftë që zgaboj, një mësuese e një shkolle në Angli është pushuar nga puna sepse u ka thënë fëmijëve të klasës së 2 fillore që Santa Clausi nuk ekziston. Do me thënë, kjo nuk duhet marrë ngushtë. Kjo është një festë që ka një filozofi mira vjeçare nga mbrapa. Do me thënë, është një festë që ka të bëj jo vetëm me diskutimin ton të vogël të çmimit dhe të shpenzimit që është i drejtë që të bëhet sepse ndikon tek buxheti çdo njërit prej nesh. Dhe që është diskutim që bëhet çdo vend botës sa herë afrohen Krishtlindjet. Kjo është e vërtet. Unë do të preferoja që pavarësisht se sa e dhimbshme është rritja e çmimeve, të largoheshim sa më shpejt nga ky diskutim dhe ta linim diskutimit realisht festës, asaj për cilën sot besoj që jemi mbledhur. Zoti Ruli, a ka ndikuar ajo që mund të quhet kriza ekonomike në këtë vit në përgjithësi të Krishtlindjet? Megjithëse vura re, duke klikuar për të parë se si shkojnë tabela uljeve dhe ngritjeve vura re që 2 vende për shembull, që mund të merren njëri pranesh dhe tjetri më simbolik në këtë rast. Shtetet e Bashkuara të Amerikës me gjithë krizën e rëndë kishin një rritje për 17% konsumit këtë vit dhe të paktën deri një javë para Krishtlindjeve dhe Italia kishte një rritje për 21%. A është ndjerë në Shqipëri, a ka një rënje? Nëse varet. Po, shumë çuditshme ishte. Kjo është gjë më befasuese në fakt. Dhe ajo e dhënë që the varet ka të bëjë me kategori madhe, unë nuk besoj të ketë një 70% rritje të konsumit të vit, sidomos në Amerikë. Të konsumit të dhuratave po flasim, se Krishtlindjet këtu fokusohen, po të dhuratave. Një kohë që ka rënë blerjet e shtëpive, ka rënë blerjet e makinave në mënyrë ndjeshme. Po s'besoj se dhuron njëri shtëpi për Krishtlindje. Jo, po do të thojë se e the sikur është jo, konsumi për Krishtlindje tash po. Ne nuk kemi pasur këto rënje kaq therse, do thoja, që kanë pasur këto vende. Nuk është ndjerë kriza në atë nivel, kemi ndjerë, bile se nga i vit më parë, kur pati një rritje befët në nivel botror të çmimeve produkte ushqimore, që u pasqyrua edhe këtu, ma ndje dhe mbeti, pak nga ato erdhën në nivelin e parë, mbeti e nivel tyre, pati rritje të karburanteve, të cilat sado që janë ullur prapja në nivele shumë më të larta se që jenë 2 vjet më parë, por konsumi vërtet, me gjithë se sjellja jonë konsumatore është ndryshme, qoftë nga jo italianëve, qoftë nga jo e... Si është ndryshme? Amerikanëve. Po, të japi shifrë bollë thjesht, shifja i grafik sot nga këto, që në Amerikë, në momentin që çmimi i naftës filloi që Amerika e ka 3 herë më të lirë se sa gjithë bota, për automjet. Filloi të kalonte $90, kishte rënë harxhimi që bënin njerëzit për burime energjetike, do thonë për blerje karburanti. Dësa kene nuk besoj që trafiku ka qenë në njerë më i gjeshur se sa kur vajti 140. Makina është kthyer në mënyrë jetese në Shqipëri. Do të thotë kemi sjellje të çuditshme, kjo nuk i përket gjithë popullatës, se nuk është gjithë populata që ka makinë. Por duhet të them sjelljet tona konsumatore janë pak më ndryshme prej tyre. Se ajo që tha Gjergji që atje ndoshta dhe bolloku prosperiteti i realizuar për kohë gjatë bëj që njerëzit ta shpërndajnë konsumin në mënyrë lineare gjatë gjithë vitit, nuk ka më periudha të argjimit madhe. Po bëjmë një krahasim me të njëjtën periudhë vitit kaluar, se krahasimet shumë bëhen. Por ka, për shembull, u dha një lajm që agjencitë turistike shqiptare regjistronin për këto Krishtlindje gati 20% më shumë abonime se vitin e kaluar. Ka dhe një ullje çmimesh. Ja që nga një ullje çmimesh. Absolutisht kanë një ullje çmimesh të ofertave që ofrojnë, po themi jo vetëm për Krishtlindje, por edhe për vitin e. Këtë doja që t'jep edhe shpjegimin çka ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara. Normalisht në një vend si Amerika, ato produkte që shiten sot në dyqan për Krishtlindje janë porositur para një viti dhe janë nisur me anije nga Kina para 6 muajsh. Dhe këto supermarkata të mëdha i kanë magazina këto mallra. Kriza ka ardhur, ato e dinë që me çmimet që kanë pasur në plan, nuk do arrinin që shisin asgjë, kështu që kanë bërë ulje shumë të mëdha çmimesh dhe kjo ka shtuar në edhe kjo ishte që këtë vit çmimet uljet në Amerikë kanë qenë më të larta se sa në 18 vitet e fundit, në 17 vitet e fundit. Ju sigurojnë nëse ato do mbanin të njëjtën ulje çmime siç kanë pasur çdo vit, nuk do ishte rritur me 17 apo 20% blerja e këtyre dhuratave, po do të ishte ulur. Domethënë ato duhet parë gjithmonë balanca midis uljes që ata bëjnë dhe sasisë që rritet nga viti i kaluar i blerjeve. Kjo të bën absolutisht përshtypje edhe për Shqipërinë duke patur në fokus, le të themi, prenotimet që bëhen për këto ditë festash. Pra, darkat që realizohen në restoranta apo hotelet njohura janë pa diskutim
gjysë për gjysë të përgjysmuar me çmimet që kanë pasur vjetë. Unë mbaj mend që kanë qenë para disa kohësh edhe 300 euro çifti, tani absolutisht 100-120 euro në vendet më glemur në Tiranë, mund të jemi në vendet më të... Sepse janë shtuar shumë dhe vendet. Jo, nuk është vetëm për shtimin e vendeve, është absolutisht ka një rënje, le të themi, në botë të konsumit dhe padyshim kjo reflektohet edhe në Shqipëri, sepse turizmi absolutisht asnjëri nga shtetet e huaja, po flasim perëndimore, absolutisht të viti kanë minimizuar udhëtimet në përvendet egzotike dhe padyshim, kjo vjen si pasojë e asaj krize për cilën e po flasim, reflektohet, mund të shohësh lajmet, hapej dhjetori dhe hapeshin këto debate, pra do të udhtoni, ku do të shkoni, ku do t'i kaloni. Dhe pjesa më e madhe e tyre kanë thënë në vendin tonë, sepse nuk kemi mundësi, janë më shtrejt, etj, flasim për një shtresë të mesme të popullsisë. Ndërkohë në Shqipëri pikërisht kjo gjë është reflektuar, janë ulur çmimet, udhëtimet turistike, po ti shohësh paketat janë disi më të lira, pra kanë vajtur në nivele disi më të pranueshme, ndoshta prandaj dhe njerëzit shkojnë. Prandaj janë rikthyer. Don po flasin shumë për pjesën komerciale të festës. Jo, vetëm e gjatë që po më vjen keq është kjo se me sa duket si mastejet vetëm unë nuk dal me blek. Ja, do e pyesja në fund, po desha të bëj edhe një pyetje tjetër. Vazhdo shport të blerit, se desha të bëj një pyetje. Mund mos blesh, por mund t'jap. Fakt desha të bëj një pyetje, po të mbaroj një herë pjesën e blerit, po. Jo, për te gjitha blerjeve, domethënë unë e hapi dhe e mbylli vetëm me kaq bisedën mbi blerjet. Për vetë faktin që në Shqipëri, po drejton pak drejt ministrit, që nga njëna kios të tjetra, nga njëni dyqan të tjetri, nuk i ke dy çmimet barabarta, për të njëjtën paketë cingaresh, tu s'ke çaflet as për ulje çmimesh, as për ngritje çmimesh. Se këtu s'merr gjavesh se sa është çmimi realisht. Kështu që nuk është sa shu. Problemi është unë falenderoj me të vërtetë të zonjën Mimi, që tash 2 herë të tërheq vëmendjen, efektivisht sipas asaj që ne presim, duhen edhe pak kohë që me ardh lindja e Jezu Krishtit. Dhe ne po flasim për gjithë çka tjetër vetëm për atë shkretin jo. Dhe problemi është tu. Ne po diskutojmë Ne po diskutojmë për dasmën, por nuk po flasim për dhënrin as i fije. Dhe ne diskutojmë se do të festojmë, por në vërtet kush është objekti i festës? Dhe asnjëri prej nesh Allah nuk ka bë pyetjen cili ke motivi që ju desh me të vërtet Jezu Krishtit me ardhmë në tokë. Që çanolli me histori njerëzore që ai do të vinte. Dhe ajo pemë krishtlindjesh që normalisht ne vendosim, që më çudit shumë fakti dhe ju falenderoj që e çuni pema e krishtlindjeve dhe jo pema e vitit të ri. Ajo pemë krishtlindjesh... Po e quaj në Shqipëri ka akoma një refleks që shumica e rëzën. Ajo mbetet për shumë vite është quajtur si pema e vitit të ri. Por realisht pema në kamp të cilët vendoset Betlemi, që për te faktit se ishte në zanafill një simbol pagan, që në vërtet, ajo difton, me farë mënyrët edhe historinë e njerëzimit në vetë vete. Për vetë faktin se historia e njerëzimit, pra historia e largimit të njeriut prej Zotit, fillon me historinë e pemës. Dhe është pema e mollës, pema e njohjes, e dijes të smirës dhe të keqes, që në vërtet e bani njeriun me ikë prej Zotit, dhe prej ati momentit Zotit vetë në kërkim të njeriut. Dhe ishin profetnit me rralla ato të cilë të paralajmërun lindjen e Jezusit. Dhe para 2008 vjeç, pikërisht në këtë natë, që Jezusi, Zoti plotësoj ose masakçoj në vend premtimin që ju kishte bërë etërve tanë, pikërisht për të na dhuruar shëlbusin. Që realisht njeriu në momentin që bën mëkatin, largohet prej Zotit dhe bën prejes keqes. Pra, kena nga një anë, dhe kjo është pak a shumë edhe arsyeja sepse Zoti vjen në tokë, nga një anë kena njeriu i cili ka për detyrë me luftu të keqen, por nuk arrin me fitu kundër as keqes, sepse kishte humbur marrëdhënien me Zotin. Ndërsa nga ana tjetër, është Zoti i cili nuk e ka për detyrë me luftu, por mundet me fitu. Dhe në Jezu Krishtin, i cili bëhet njeri edhe Zot, pra për çdo besimtar të krishterë, Jezusi nuk ka vetëm natyrën hyjnore ose vetëm natyrën njerëzore, por është në të njëjtën kohë njeri edhe Zot. Pikërisht në Jezusin bashkohet ai që duhet me luftu me atë që mundet me fitu. Dhe e keqja është në poshtën. Njeriu nuk mund t'i festojnë Krishtlindjet, nuk mund të thonë unë son të shkova në kish, unë bleva panetonën, unë i çova dhurat njënit edhe tjetrit. Si është tradita panetone, sa mund të më thuash? Sinqerisht nuk e di. Në Shqipëri panetone nuk është diçka italiane, mund të jetë diçka ajo, por është dikim italian, po pra se nuk e shoh në nuk është diçka shqiptare. Krishtërimi shqiptar që është po aq i vjetër sa dhe krishtërimi latin,
ka traditat e veta edhe të... Shikon, në Shkodër ekziston për shembull një gatim që quhet, po them, perpeq. Perpeq. Ajo moneda e fatit. Që janë 50 kokra vetë. Pak rëndësi ka, është një lloj lakrori, domethënë, perpeq. Ka tradita shqiptare që dikur, me gjithë që mund mos ishte bërë pema, me gjithë që mund mos ekzistonte Betlemi, me gjithë që nuk mund të bëheshin shumë, t'i boll që të bëhet një nga këto gatime, tregoje që ishe i devotshëm, besoje dhe e kishe festuar atë ditë festën. Shumë e rëndësishme kjo. Por, në vazhdim të asaj që thot Doni, domethënë, mesazhi është ky. Këtë ditë ne jemi, ose tentojmë të jemi, apo duhet të jemi, pak më pranë të mirës, pak më pranë Zotit. Qofshim ne të krishterët që besojmë në Krisht, qofshin jo të krishterët që besojnë në këtë festë sepse duan që i bashkohen pak festës sonë. Kjo është shumë e rëndësishme, mesazhi shumë i rëndësishëm i kësaj dite. Dom, a ka një traditë, sepse për këtë doja përpara se të lidhem edhe një herë me gazetaren tonë që ndodhet në qendrën tregtare, ka një traditë, po i quaj të bamirësisë në këtë ditë. Për shembull, ka familje që janë të varfra, ka fëmijë tim, ka një traditë se si mund ndihmohen si bëhen? Apo nuk ekziston, është thjesht një festë familjare? Jo, patjetër që ekziston. Më thënë, festa normalisht, sidomos unë flas gjithmonë për Veriun, flas gjithmonë për Shkodrën, nuk ka kuptim festa, kur bëhet fjalë, sidomos në qyteti, edhe qyteti vetë i Shkodrës, çdo lagje banorët njihen njëri me tjetrin. Aq më tepër në fshatra, që kjo është e padiskutueshme, është e pamundur që bamirësia mos jetë karakteristikë e kësaj feste. Që ekziston edhe shprehja që po si dhe fukaras nuk ta bën Zoti mirë. Përveç saj, më në qovë se doni, mund të them edhe në planin kishtar. Detyrimisht që kisha nuk mund të metet jashtë kësaj. Normalisht, përveç strukturave, do më thanë që ekzistojnë, sigur se është Karitasi, unë vetë personalisht, me iniciativë dhe të arqipeshit, Monsinjor Rokut, unë jam edhe përgjegjë si baritores për të burgosunit. Dhe praktikisht, jam alarkë, se sot, do më thanë, isha të burgu 313, qoftë gratë, qoftë burat, një paket shumë të vogël, por ishin 300 paketa. Dhe më thanë, normalisht, kjo është fest, dhe më thanë, e tjerë Zoti, në teologjinë tonë, teologjinë e krishterë, përdoret fjala përullje, që Zoti e ka zbraz vetë vetën, e ka përull vetë vetën dhe është ba njeri. Dhe më thanë, kjo është festa edhe e matë fundë, nuk mund të metet kush i përjashtuar. Gjithkusht është pjesë e festës. Absolutisht. Nuk e dini se mund të lidhem dhe njerë me qendrën tregtare Univers? Anjeza më dëgjon? Po Blendi të dëgjoj. Të kapat pa përgatitur më duket një moment. Po kryeja porosin për të sjell në emisionin Opinion administrator në qendrës tregtare Univers, e cila do të na jap më tej informacion. Derisa që kanë punë deri në këtë orë të vonë, mund të ma prezantosh, lutem? Po, ajo është Elona Hametaj, administratorja e QTU. Mirëmbrëma Anjeza, mirëmbrëma Bledi. Mirëmbrëma. Po, Blendi. Anjeza, nuk e di nëse mund t'i kalosh kufje në mikrofonit, apo do t'ja bësh ti, do t'ja përsërisësh ti pyetjet e mia. Okej, po i kaloj dhe kufje. Megjithatë, mi drejton mua pyetjet e kemi Mokollaj. Atëherë, Anjeza, mund ta pyesësh Elonën, të lutem, se si është situata në qendrën tregtare Univers? A ka ulje ose oferta për Krishtlindje nga dyqanet? Elona, si paraqitet situata në qendrën tregtare Univers? A ka ulje në këtë dyqan? Dhe oferta? Dhe oferta? Padyshim, okej. Është të qenurit konkurrues dhe ofrimi çmimeve më të mira në treg, në fakt është strategjia jonë, politika jonë që ndjekim gjatë gjithë vitit, gjatë 12 muajve. Dhjetori ka sjellë padyshim oferta akoma më të mëdha, vlen të përmenden dyqanet e veshjeve që ofrojnë deri në 50% ulje. Padyshim është hipermarketi Euromax që ka ofertat javore, por një nga magnetet kryesore të kësaj qendre tregtare është Neptun, dyqani i cili ofron një ulje fantastike deri në 50% ulje në të gjitha artikujt e vet. Ka filluar kjo ulje nga data 20 dhe përfundon në datën 31 dhjetor. Dhurata më e mirë që ne mund t'i bëjmë klientëve tanë. Me që është feste, të lutem Anjeza, me që është feste dhuratave, po e quajmë, ose dhurata ka një simbolik që lidhet me këtë festë. Cilat janë dhuratat që preferojnë më shumë? Cilat janë asortimentet ose dyqanet që frekuentojnë më shumë? Elona, cilat janë dhuratat që preferojnë më shumë dhe cilat dyqane frekuentojnë më shumë për të blerë këto dhurata? Frekuentimi është rritur ndjeshëm dhe kjo vjetre në të gjitha dyqanet. Padyshim që të gjitha ofrojnë një gamë të gjërë produktesh, është që nga veshjet zgjedhja e një fustanit të duhur dhe veshjet së duhur për të festuar në natën e vitit të ri, janë lodrat e fëmijëve, janë sigurisht produktet ushqimore, tradita e shqiptarëve për të festuar sa më bollshëm këtë fundvit,
Dhe padyshim është pikërisht edhe blerjet e pajisjeve të Neptun, elektroshtëpiake, digjitale, gjithçka që gjendet aty, domethënë. Domethënë një rritje e blerjeve në të gjitha dyqanet. A ka oferta, Anjeza, mund të pyesësh, a ka oferta për Krishtlindje? A ka paketim për Krishtlindje ekskluziv? E kuptoj uljen e çmimeve. Po flas oferta që lidhen me gjithë. E kuptojmë uljen e çmimeve, po a ka oferta që janë enkas, posaçërisht për Krishtlindjet, paketime të ndryshme që i përkasin kësaj feste me këtë atmosferë, dhuratat? Padyshim. Fakti që në QTU janë brendet më të njohura, është Mango, Esprit, është Mother Care, janë dyqanet të cilat me vitrinat e tyre, me produktet e tyre dhe me ofertat e tyre janë njësoj si në çdo qendër që ndodhet të botë. Janë të njëjtat oferta, janë paketimet padyshim speciale me mbështjellsen e kuqe, të cilat ofrohen në dyqanet tona. Jo vetëm kaq, jo vetëm ulje, ne nuk jemi mjaftuar vetëm me këtë. Është për ta identifikuar këtë festë, gjithë bizneset dhe gjithë dyqanet në QTU kanë bërë për klientët e tyre dhurata speciale, të paketuara atë çka ata mendojnë që ja ofrojnë gjithë klientëve që vinë në QTU. Anjeza, të falenderoj, nuk e di nëse keni diçka tjetër për shtuar, vetëm sa më përmbledhas, lutem. Nuk kemi asgjë tjetër, besoj se i tham ato çfarë duheshin thënë. Megjithatë, nëse keni ju ndonjë pyetje. Jo, urojeni Elonën që ecë mbar dhe më pas Krishtlindjeve. Kemi dhe festën e vitit 3 që po ashtu shumë e fokusuar. Jo, një minutë, ka një pyetje zoti Velo apo jo? Jo, vazhdoni, po. Zoti Velo? Jo, unë kisha tjetër gjë. E kam ndjekur dhe për mua është shumë interesante se si është konceptuar dhe imagjinuar kjo ditë në shekuj në Shqipëri. E kam fjalën për ikonat dhe freskat. Se një nga temat më prezente është pikërisht Krishtlindja. Në të gjitha freskat, gjithë kishat dhe në ikonat. Ka pasur traditë të gjerë para vitit 44? Jo, unë bisedoj për 1300, 1400, po për para këtyre viteve, po them. Ka pasur një traditë fort Krishtlindjeve? Fakti që... Se një ikonë, po. Fakti që imazhi i Krishtlindjes është prezent në të gjitha kishat, në prafreskat janë me 10 ikona që e kanë këta dhe se si e kanë konceptuar piktorë tanë të vjetër, Nufi, David Serenica si... Ka një datë të përafërt kur mendohet që kanë filluar të festohen në Shqipëri Krishtlindjet? Nuk e di, por ky është një koleksion i tërë i imazhit që është në ikonografinë tonë për këtë datë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Atëherë spotet publicitare dhe rikthehemi për 10 minutat e fundit. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë pjesë të fundit të këtij emisioni për këtë natë magjike, të fokusuar tek festa. Ju lutem publiku, të fokusuar tek festa e Krishtlindjeve. Jemi në minutat e fundit, do doja që secili për i të ftuarve diçka disi në mënyrë pak më intime të tregonte për, ose nëse ka ndonjë mundësi, për dhuratat që mund shkëmbehen në këtë festë. Zoti Ruli, po e nis me ju. Cila është dhurata që i keni bërë vajzës, po quaj? Unë e kuptoj që ti e bëre ka cili që më nxjerrësh keq. U kujtojmë vetëm ditën e fundit për dhuratën dhe janë mbyllur dyqanet ose nuk gjendet. Jo. Do them, do jemi sinqert, sepse derisa desha të provokojmë mënyra më e mirë është të ta them të vërtetën. Gjithmonë ngarkoj dikë dhe ngarkoj ti më shoqë zgjidh dhuratën dhe për gocën. Dhe ajo thotë kemi zgjedhur bashkë me babin pastaj. Sigurisht. E mëson të gënjet që në festë. Kjo vjen që vërtet, domethënë dhe rituali jetës sonë është i tillë që edhe s'paredi shumë dyqanet e Tiranës, sidomos dyqanet e dhuratave këto. Por kuptoj që edhe kulturën e dhuratave nuk është se kemi pasur shumë. Do thotë dhe nga rinia jon nuk ishte ndofta dhe gjendja ekonomike dhe që dhuratat ishte futur në stil. Sot gjithmonë më tepër, pavarësisht nga si dhurata ka simbolin shumë më të madh se sa substancën dhe vlerën e saj. Sot dhurata po bëhet gjithmonë më prezente në shoqërinë tonë. Nuk është më një ekskluzivitet i fundvitit. Nuk është më një ekskluzivitet vetëm i fundvitit, dhe ndoshta kjo prandaj e bën që tregojmë më pak të vëmendshëm në fundvit. Po kur ju nuk e bëni për Krishtlindje, imagjinoj që gjatë vitit s'keni gjë ta bëni. Po Krishtlindja gjatë vitit mund ta bëjmë në rregull, ose mund të kemë frymëzime më të çastit për ta bërë. Po për Krishtlindje sigurisht ju mbet një pjesë e veçantisë që ka kjo festë, por nuk që dhurata. Kështu që qoftë në sekondën e fundit, qoftë me vlerë minimale, diçka do ta bësh dhuratë. Për të treguar që ke qenë i vëmendshëm paktën kaq. Për t'i treguar tjetër që ke pas vëmendje ke ai. Ka folur goca këto ditë se çfarë donte dhuratë? Tash ajo është mësuar me teatrin e vet, po kishe vënë pemën, unë vajte e gjeta pemën në shtëpinë ngritur. Dhe kishe lënë bosh vendin ku duhet vendosur. Pa dyshim, kishe varë dhe ato çizmen, çfarë varet që duhet mbushur.
atë çorapen që duhet mbushur, kështu që do ta ketë patjetër. Dhe Kodeli? Do të një surprizë për nesër në mëngjes, për të gjithë ata që në Çfarë shtëpinë ka kërkuar djali? Duhet ta them? Po mundet. Një orë dore sportive. Ta kërkuar ty apo? Ma ka kërkuar, nuk dihet akoma nëse ja kam plotësuar këtë dëshirë apo jo. Pretendimi ka qenë jo vetëm fakti i Krishtlindjeve, por nga që tha një pretendim shumë nga ato të fëmijëve që kam dalë mirë në semestrin e parë, e meritoj. Zoti Velo, keni bërë? Unë kam 2 motra, jetoj me motrat edhe atyre ju kam nga i dhurata. Ju a ke bërë vazhdimisht? Po, gjithmonë. Gjithmonë? Dom, ju bëni dhuratë? Shumë. Atëherë, jo për të shfaqsu ministrin, por unë besoj se kjo është festa tipike ku realisht materialja nuk duhet të... Nuk duhet të ketë shumë vlerë. Nuk duhet të... në problem është nuk duhet të mbipeshoj me që është shpirtënorja. Edhe unë jam gati për një dhuratë dhe shpresoj, do të pres nga momenti në moment, me qenë se këto kohët e fundit jam të ju marrë shumë me burgjet, dhe pres që një familje të ma falin një të burgosën. Dhe shpresoj të manë që ati të burgosën ti qoj pikrisht atë dhurat, për nërësy se ma kërku. Po tentoj gjithë të ditë, shpresoj që t'ja arri. Gjithashtu, besimtarve të mi, shpresoj që t'ju bëj dhurat një ceremonit bukur. Një kremtim të dej, pikrisht për këtë natë. Ju uroj që t'jetë sa më bukur dhe sa më... Faleminderit. Kam një dhuratë për djalin. Po, cila ka qenë dhurata që ka kërkuar Omari? Tani, ajo në qëse do ta them nuk është më Jo, çfarë ju ka kërkuar ai, nuk po ja them surprizën tuaj. Kalamaj tani Blendi kërkojnë shumë. Ai më ka kërkuar një makinë. Të vërtet apo? Ai me mendjen e vetë ka kërkuar të vërtet. Po. Dhe po ja them miniaturë, do jetë po ashtu shumë i kënaqur. 5 vjeç. 5 vjeç kërkon një makinë, nuk është. Zë Bulku. Samir, do ishte vërtet që duke dashur këtë festë, ta festojmë sa më bukur, të marrim nga ajo atë gjën më të mirë, atë thjeshtësinë e gjërave, që t'i bëjmë sa më modeste dhe sa më... Po ati quajnë më fëmijët dhuratat modeste është pyetje. Fëmijët e mi quajnë më dhe fjala fëmijë është pak për ata që i presun ndonjë dhuratë bukur nëse ju kujtohem atyre. Besoj se gjërat vogla kemi dhe unë kam menduar për ata. Por shumë e bukur është kujtimi, kujdesi që dikush të servir vëmendja. Vëmendja është vërtet e mrekullueshme. Fjodora? Si natyrja, person që më pëlqen të bëj shumë dhurata, nuk ka rëndësi nëse janë Krishtlindje apo jo, por padyshim kjo atmosferi i plotson më së miri me dëshirën për t'u dhënë dhurata. Sigurisht përpiqem familjarëve të min, në pjesën më të madhe, njerëzve që më rrethojnë. Dhe familjarët nuk të kërkojnë, duhet mendosh vetë ju, bërse fëmijët e kërkojnë për shembull. Absolutisht. Është ajo dëshira, le të themi ngacmimi, çfarë ti blesh dikujt në mënyrë që të jetë diçka thjesht simbolike që ti e kujtuar për të në këtë ditë. Plus një qiri dhe një lutje është unë në përgjithësi them që këtë vit ndoshta duhet ta bëj si një lloj dhurate për t'i matë. Zoti Bojaxhi? Keni 2 dhurata për të bërë, besoj. Tani, t'ju them të drejtën, dhuratat i blem bashkëshortja, se mua nuk më del koha, për qenë sinqert. Prapi njëjti justifikim. Por... Duhet ta gjenë kohë, nuk është justifikim. Por, do të thoja që në përgjithësi në familjen e përpiqemi që dhuratat jetë e vogël dhe simbolike, sidomos me fëmijët ka të bëjë më shumë për t'i surprizuar, për t'i habitur. Çfarë ju kanë kërkuar? Ose të që s'ke pasur kohas për ta dëgjuar kërkesën? Jo, mua deri tani s'm kanë kërkuar gjë, jam i sigurt që i kanë kërkuar diçka bashkëshortes, por doja të thoja këtë që në përgjithësi është e vogël, sepse është pikërisht ajo që nuk duhet të përqendrohemi tek të dhurata, por tek aspekti shpirtëror. Tani unë vetë nuk është që jam njëri, le të themi, shumë fetar, por përpiqem që si thua, këtë ta kthej në një moment ku unë jam një ditë që jam plotësisht dedikuar me familjen, domethënë fakti që e bën emision në një ditë të tillë, sigurisht nuk e mundson këtë 100%, por ideja është që dhuratat janë simbolike dhe të jetë më shumë atmosfera e familjes dhe momenti i kalimit. Atëherë po i kërkoj edhe unë një dhuratë ju dhe zotit Ruli për gjithë shqiptarët, lutem sot mbrëmje dhe nesër drita gjatë gjithë ditës, mos i shkëpusni energjinë. Besoj do jetë dhurata më e mirë që mund të bëni shqiptarëve. Ti na provokove gjithë, thuaj çe ke bler Michelës vetë. Absolutisht.
njëjtën gjë që më ka kërkuar disa ditë më parë, nësa isha në Firenze dhe vizitonte shtëpinë e plakut Krishtlindjeve, i dërgoi një letër një kartolin ku kërkonte veshjen e Wingsave. Kështu që i plotsova të njëjtën gjë. Atëherë të nderuar. Po, patjetër. Unë kërkoj ndjes nëse e kërkoj vetëm unë këtë leje, por do doja që të gjithë të krishterëve në Shqipëri dhe jashtë saj të gëzojnë kështnellat, e them këtë në gegërisht për të gjithë gegët e Shqipolës, Krishtlindjet për të gjithë ortodoksët shqiptarë, dhe gëzuar këtë festë gjithë shqiptarëve që nuk janë të kësaj feje, por që besojnë në një tashmë më të bukur dhe më të lumtur. Atëherë zoja Koleli ka bërë dhe urimin në emër të gjithëve që jemi këtu, pra dhe në emrin tim, si zëdhënëse këtë rast, e kësaj platforme. Atëherë të nderuar teleshikues, duke mos ju mbajtur më sepse po i afrohemi asaj që quhet mesnata magjike e Krishtlindjeve, uroj natën e mirë dhe mirupafshim, do shihemi sërish nesër në mbrëmje dhe do të vjojmë më pas të hënardhshme. Natën e mirë dhe mirupafshim dhe gëzuar gjithë.